Ose ose. Jo, Kepi Gjelbërt ishte Ka qenë Kepi Gjelbërt. Po, Kepi Gjelbërt. Kepi Gjelbërt ka qenë 0-0. Po. Imagjinoni tashti kush ka mendu një kampion aktual evropian lun 0-0. E po ça portieri pati Kepi Gjelbërt. Ishte befasi, domethënë na me mujt me i parapa befasi, sikurse që ndodhi befasia Zvicra, Zvicra Katari. Pastaj Turqia Po ashtu ishte befasi, këto janë po, në çdo raund nga një befasi. Profesor Bylbyl Sokoli Albani. Gjermania Bregu i Fildishtë. Prof? Mendoj... Vazhdo dhe pak, vazhdo dhe pak, shumë, shumë. Gjermania ka, ka ato kvalitete. Ka ato. Gjermania, mendoj, Pajtona me trajnerin 2-1. Do me duri, paske. Po. Ekuadori, Kurasau. Po Ismet, Irani që të nuk. S'po mundet, Ismet, s'po mundet. Ja nuk po bëj, prof, nuk. Në herë nëse e kapi edhe Ismetin. Që unë publikisht pranoj që artisti i ma i preferumi imi është Alban. Faleminderit shumë, prof. Alban unë ju njeki, do me thonë, Faleminderit. Treshen tash se Po. Edhe Po, po, nuk diskutohet. Unë të jeta në çift, Alban. Katërshën aty. Nura i kos petrolit. Jo njeki edhe Bravo i qoftë, do me thonë, s'kem ça me... E, veç, momenti më i mirë është kur e imiton Albin Kurtin, kryeministrin. Faleminderit shumë. Ma sen bëqanena, lëre. Ja, sa ma jashtë politikës, jemi të sportit. Jemi të sportit. Jo, veç e përmenda, kështu të... Po. Gjermania 2-1, po. Okej, Ekuadori, Kurasau.